Flas tani për ekonomi, është një bashkëpunim interesant që ka nisur me një vend që në fakt nuk e njeh dhe më tutje pavarësinë e Kosovës, por ekonomia I gjen fushat e veta të bashkëpunimit, është formuar një odere ekonomike, oda ekonomike indiano-kosovare, ne kemi ftuar në studio presidentin e saj dhe drejtorin ekzekutiv, presidenti është Anil Mishra dhe drejtori Besim Jashar, drejtor ekzekutiv I odës. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në studion e programit mëngjesit. Dhe e nisëm së pari me mysafirin zotin Mishra, që është presidenti I odës ekonomike. Cili është qëllimi I themelimit të kësaj ode dhe si erdhi në fakt te ky bashkëpunim, duke pasur parasysh edhe këto relacionet politike që dhe më tutje nuk janë të konsoliduara për shkaqe që I përmenda më herët, pra India si tash nuk e ka njohur ende pavarësinë e Republikës së Kosovës. Thank you very much. Thanks a lot for welcoming us here. It's very nice to see you. Është mirë që jemi sot këtu me gjithë ju. India has India deri më tani ka big role to play in luajtur një rol të madh, por ka edhe rol akoma më të madh për të luajtur në arenën ndërkombëtare. I'm very sure that jam shumë I sigurt që në ditët në vijim India do të njohë Kosovën. Ky është mendimi im. To so many people. Po, kam biseduar me shumë njerëz atje në Indi. Talking about Kosovo. Dhe kur ne po flisim për Kosovën. But then we need to really Por ajo çfarë pash është se ka shumë nevojë që njerëzit të dinë për Kosovën sepse nuk ka faktikisht njerëz të cilët dinë gjithçka për Kosovën se ekziston një Kosovë diku në botë. Por ne duhet të bisedojmë me njerëzit. Dhe të gjithë duhet të luajmë rolin e një ambasadori kërshi Indis, por mendoj se nuk të shkoj gjatë dhe India do të njohë Kosovën. Jam shumë I bindur për këtë. Lajm I mirë për të kalojmë të rrafshi ekonomik. Çfarë interesi ekonomik në fakt keni parë në bashkëpunim me Kosovën? Kosova një treg I vogël, as 2 milion banor, India mbi 1 miliard banor. Ku është interesi këtu? Yeah, very nice question. Pyetje shumë e vend. You know, if we calculate every fourth person on this earth is Indian. Nëse faktikisht a kalkulojmë në këtë mënyrë, vetëm i katërti banorë I botës është indian. We understand like you know for growth of any place. Për një zhvillim të çfarëdo vendi, natyrisht se kjo ka të bëjë me një interakcion ekonomik mes njerëzve, po se shish tani në kohën e globalizimit, kur kemi nevoj për të bashkëvepruar me ekonomi të ndryshme dhe nëse të shvojmë ne të globalizojmë si të tjilë. Nëse shihni kartën që vodhash, ne kemi shkruar në të porosin, motën që ne kemi se e tërë bota në faktë është familja jonë. In Hindi, we say Vasudhev Kutumbaka. That means the whole world is our family. And we are part of it. India, Kosovo, and also if we see the history, there was a lot of interactions in this Yugoslavia time. And we want to be part of the development of Kosovo. We want to be part of the development of Kosovo. If we can give some of our hands to come up as a part of the development of Kosovo. Because it will be a part of the development of Kosovo. We want to be part of the development of the project, and we want to be part of the project. Shkëndorin tuaj që është drejtori Besim Jashar, drejtori ekzekutiv, Besim, si erdhi te ky bashkëpunim? Unë në fakt që të pyetje që e bën zotëriu, pse ka zgjedhë tregun e Kosovës, ku Kosova është shumë e vogël krahasë me shtetet tjera apo Indien, unë tu kisha përgjigjë më mirë ndoshta, për arsye se unë shumë I kam bërë Anilit, me qenë se unë I kom thënë para disa vite, e kam një ëndër për Kosovën. Ky më ka pyetur çfarë ëndra është ajo. Ëndër me zhvillu Kosovën në mënyrën e duhur, sikur tjera shtete që zhvillohen. Dhe në atë moment kur përmendet Kosova, mos më përmend, do thotë mos më pas parasysh luftën apo armiqësinë apo
gjësënda të këshia që gjdo kush, kur t'ja përmenësh jashtë Kosovës, Kosovën e paraftyron luftën, e paraftyron do thot armiqësinë mes njëri tjetërit, komunitetet, kena probleme ndryshme, këtë e kom dorë do thot një Kosovë ma zhvillue ekonomikisht që me pas do thot ne do thot andrën tonë, ashtu që e meritojnë. Kjo është ai mesazhim që e kom lutë edhe po mendoj si vëma përcjell këtë ëndrën time. Gjithë, Bjodin ka probleme, sepse me një vend që s'ke marrëdhënie diplomatike, janë disa pengesa në këtë mes, por në rrafshin ekonomik gjinden gjithë një ato dyrët e bashkëpunimit. Për arsye që ka qenë të thotë që une kom punu ma herët me indian, ka dashtë fati që kom punu në kombët e bashkuara, misione umikut, edhe zbashku me ata shokët e me indian që kanë qenë, do thotë këto raporta kena deshë me regullu edhe me orë deri këto. Ja, pra ka të mira dhe nga Uniku. Ka të mira nga Uniku, të thotë. Kosovën e ke njohur për mes Uniku, apo jo? Yes, I want to add a little thing. Do e gjithashtu të shtoj edhe një qëtë vogël, kur ju po e pysin besimin. Si, India is it's we have to develop the diplomatic relationship. Ne duhet të zhvillojmë para së gjithash marrëdhëniet tona diplomatike. Everything is possible only with the diplomacy. Sepse çdo gjë mund të shohet përmes diplomacisë. Economic growth. Zhvillimi ekonomik. Participation in trading or you know the commercial aktivitetet e ndryshme biznesore apo komerciale janë pjesë e asaj që quhet diplomaci. Ka edhe diplomaci sportive, kulturore. Let's not talk about the history of you know in the world politics. Për politikën në botë. But if you ask me, the India is a land of Mahatma Gandhi. Duhet të dim se India është vendi adheu i Mahatma Gandhit, është gjithashtu adheu i Nën Tereza, sa ishte nga këto treva. Pra ndaj e di se kjo ndjesia e humanitetit dhe të qenit tolerant, kjo duhet të mbizatroj kudo në botë. It's a brotherly approach. Është një qasje shumë vlastërore, shumë miqetësore. We will come ahead with a very, very good and very strong diplomatic tie-ups in coming days. This is what I said sometime before. I'm very sure about it. As an IKCUC, that is the Indo-Kosovo Chamber of Commerce, we started this to do that. Dhe ne kemi filluar me themelimin e odës ekonomike indiano-kosovare për të lobuar për interesat e Kosovës në Indi, por edhe interesat e Indis në Kosovë. Pra ndaj mundohemi që të jemi në urlidhëse dhe gjatë ditëve tashme dhe të dëgjoni disa lajme shumë të mira. Në të intervjis do në zbarni ndonjë lajmë të mirë se përket këti bashkëpunimi që keni. Kur keni qenë unik, qëfar sektori keni mbuluar këto? Në, I was not working in UNMIC. Besim, he was there in UNMIC. Ishte Besimi që ka punuar në UNMIC. We had been a businessman right from the starting. Do thot kemi pasur një businessman që ishte këtu. I came first time in Kosovo in 2010. Unë në vitin 2010 isha këtu, me sa më kujtohet, për herë të parë. More than a business, it was a business, ka qenë një ndjesi shumë e veçantë. Kur erdha këtu, jam ndjerë se jam shumë i lidhur me këtë vend. Nuk e di, jam ndjerë afër. Në base dhe mjedisi dhe njerëzit janë shumë të ngrohtë, shumë mikpritës. They retained me here. And then when I saw the situations over here, Kosovo is a new country. Kosovo është një shtet i ri. You always say young Europeans. Jo vetën e quani Europian të rinj. And you know the jest in people over here. I have seen myself. Gjestet e njerëzve të cilat unë kam përjetuar. They have a lot of energy. Këta njerëz këtu posedojnë energji shumë të madhe. I could connect somewhere with India. Dhe disi e lidhja edhe me Indinë, gjeja pika të përbashkëta. Dhe thjesht me ndova se të duhet të punojmë këtu, i kam dërmarë iniciativat në mënyrë vetanake, kam parë edhe kam takuar njerës, në mendoj se bashkërisht mund të punojmë, por naturisht,
I will be really needing a lot of support from the society, from the society, rrobat dhe ushqimin, pastaj shëndetësinë dhe arsimimin, janë këto pesë sektorë që dëshirojmë të punojmë. Sepse kemi shumë gjëra të tjera për të diskutuar, por tani shkoa një disa një shkurtër lajme, shkalojmë të dhona lajme dhe pastaj do rikthehemi me intervistën. Do të bisedojmë me thuarit në studio drejtuesit e Odës ekonomike kosovare indianësh, presidenti Anil Mishra dhe drejtori ekzekutiv Besim Jashari. Isha duke pyetur mysafirin nëse e ka gjetë në një restorant indian këtu në Kosovë, gjatë kohës sa është këtu. Yes. We have a lot of investors kemi shumë investitor anë Indi të cilët janë gjithashtu shumë të interesuar që të vinë këtu. Ne kemi krijuar tashmë një grup investitorësh. Por puna është se duhet të bëjmë shumë reklama dhe publicitet për Kosovës në mënyrë të përfitojmë njerëz. Ne ju themi që Kosova është një shtet ku mund të bëhet biznesi. Një çështje tjetër, have you found the restaurant here? Oh, okay, restaurant. Yes. Indian restaurant. Oh, I'm so sorry. I mean, I understood the wrong way. Yeah, there is a restaurant over here and I had a food, I felt home. Dhe po, in the main street, shiova ushqimin aty, ishte sikur në shtëpinë time, ushqim shumë I mirë, po natyrisht nuk e krahasoj me Indin, në base këtu ata nuk mund të sjellin malmesa të Indis, tërë kohën këtu, por në base po, ishte shumë mirë dhe më pëlqeu. Dëshimi ju pamë dje që ka nisur konkretisht bashkëpunimi, kishë një marrëveshje me komunën e Ferizajt, për ndërtime një spitali, fakt është ky projekti vetëm, apo keni në plan brenda këti vitja dhe gjëra tjera për të bërë? Të cekët se në kodër kësaj konference, vetëm e nënshkujtëm një marveshje bashkëpunimet me kryetarin Zotri Sforqen, që mendojna do thot një projekt veçant, një kompost spitalor me regullu atje, ti shumë I forma tash se si do t'jenë, mirë po në përdesa e kina dhe doktorin specialistin e syve, një ndër top 10 doktorët, a I insistan do thot me njëherë me fillu me një, ka një qender spitalore në për gjdo komunë, thuaj se të Kosovës, pas taj do thot me vazhdu edhe me projekte ma kapitale, godër projekteve më të mëdha që janë, mendojna me realizu edhe një indian mall, aja do të na merë kohë me sigurin, do të qendër trektore në nivelin evropian, në Ferizaj, ka dosht fati, kështu do thot, për arsye se jina kanë qenë në kontakt më shumë me zotrin Sforqa, dhe pas taj mendojna edhe diçka me hekorudha me punu, me putë hekorudha në tokë, edhe me ndërtu diçka mbi, me ndërtu bizneset të ndryshme. Kjo, për këto që piceki, investitori është I gatshëm, mi po me sigurisë do të nga merë ko, për saj përket klinikave synit, që do t'jenë shumë nivellit evropian, apo standarde evropiane, do t'kinë në pajiset ma moderne, këto mendojna që mrena një kohë 3 muj me startuna, për sidomos në Ferizaj disa komuna që do të në përshtatët vendi apo ambjendi dhe pastaj vazhdojna me projekte tjera. Do të vetë disa, si shumë tatë më herët, do këtë disa favorizime për kategorisë sociale apo jo? Po, edhe të këtë harrova të ceku, këta dojnë me bo një shërbim që për shtresat sociale do t'i afrojnë dojë se falë tërsisht, kjo do t'jetë ajo që ndoshta do të na ndihmon shumë këtë aspekt. Ku e dina që kena do thot shtresa shumë të varfër, dikush ka nevojë më e paru syrin, apo ka probleme shumë të vogla, mirë po shka shoku I mjeteve, nuk mund me artë një mjek
i nivellit që e kena zotri jun, veç që është në Kosovë këto. I want to add something here. See, we need to have a roadmap. Neve na duhet të kemi një udhëfyes. Ne kemi zhvilluar atë udhëfyes. Dhe gjëja kryesore është të zhvillojmë marrëdhëniet tona diplomatike, sepse kështu do të rrisim vetbesimin në mes të biznesmenëve dhe qytetarëve të qeverisë. Dua gjithashtu t'ju them se investitorët indian gjatë këtyre ditëve, njerëzit e biznesit, ata ju janë duke pasur shumë suksese dhe janë duke realizuar shumë investime, janë duke shkuar kudo në botë. Por se destinacioni më i favorizuar për ta është Afrika. Do të mund të shihni në Google nëse u lëmtoni se çfarë lloj investimesh bëjnë biznesmenët indisë në Afrikë. Sepse i kanë kushtet thjesht dhe Afrika është duke ndihmuar këta biznesmen hindu. Por se me Kosovën është problemi që nuk kemi marrëdhënie diplomatike. Ne duhet ta bëjmë këtë dhe unë e di shumë mirë që njerëzit do të vinë më një herë dhe të bëjnë biznes këtu dhe nuk do të ketë fare probleme me këto investime. I'm talking about you know diverting the investment. Po flas që të ndryshojmë kahoren e zhvillimit të këtyre investimeve nga Afrika në Kosovë. Ne dje vetëm e kishim konferencën, edhe jo rastësisht e zgjedhëm këtë ditë për konferencë, për arsye se koincidon me ditën e Republikës së Indisë. Edhe këto do të mendojnë drejt për drejtë edhe kjo që kena bërë këto me dërguni mesazh shumë të qartë edhe në Indi, që këtu ekziston një atmosferë më të vërtet e mirë për investitor. Kjo do të bëhet, do të transmetohet ditët e ardhme në Indi. Ti më thënë që vibron që tu thosh në Indi, siç janë ende atje, po si me pasaportat të Kosovës do të udhëtohet në Indi, do vendosni vizë, si do jetë kjo, se një vend që është një vend tjetër pak problem është. We are going to do that and this Po, do ta bëjmë këtë dhe për këtë jemi shumë të zotuar. Natyrisht, unë kur thëmë se për mesodës indiana kosovare, ne dëshirojnë që këto interakcione të zhvillohen, të facilitohen dhe e shohë se ka hapësirë bashkëpunimi. Ne gjithë jemi shumë humanitar, ne do të lobojmë në Indi për të rrisuar këto aranxhmane, sepse njerëzit nga këtu të mos udhëtojnë në Indi. Por thjesht vetëm na duhet një mbështetje nga këtu dhe ne do t'i bëjmë pjesë të tjera të punës dhe kemi udhëfyesin shumë të qartë mënyrën se si do ta realizojmë. Ne do të shohim si do shkoj ky bashkëpunim kur ju shkoni atje. Ka një pyetje me që është fjala për një vizitë në Indi, sepse ndoshta kjo nuk është shumë teme bisedës, ne kemi dëgjuar plot lajme për sigurinë e lëvizjes në Indi të turistëve dhe raste jo të mira. Edhe natyrisht edhe ju jeni të njoftuar, një vend i madh me 1 miliard banor, ku ndodhen edhe ngjarje. Si është siguria në Indi? Oh well, I mean, there is no problem. It is nuk ka fare problem. Talking about the terrorism and kur flasim për terrorizmin dhe disa gjëra, mendoj se po, India është e indikuar këtyre viteve të fundit. These are the things I think it is happening all over the world. Por këto janë gjëra që ndodhin kudo në botë. This is what you know. Sometimes I wonder like if we want to. Ndonjëherë pyetem nëse vërtet dëshirojmë paqen, atëherë pse vazhdojmë luftojmë? Se duhet të jemi cakisur me terroriste, por nëse më pyesi hindu, mund t'ju them se India është një vend shumë i sigurt. Njerëzit janë shumë paqësor, njësoj sikur edhe ju. Ka një zemër të madhe dhe ka një mikpritje shumë të madhe. Njerëzit që vinë nga jashtë, mbase dikush nga jashtë dhe ka le të themi ide jo të mira,
there was an attack. Edi se ka pasur një sulm në Bombay ku ka pasur disa njerëz jashtë kufirit të cilët kanë ardhur kanë gjuajtur në njerëz. Kam dëgjuar për këtë, por ka ndodhur vetëm një herë. Por si ndija shumë e gashme që të adresoj këto probleme dhe të përgjigjesh për secilin brenda shtetit. Nuk kemi si lloj gjërashme në Indi. Mjetër, ta përmbyllim besim me pritje që i keni nga vizita në Indi për të vendosur kontakte të reja me biznesit atje për të rrequr ndonjë investitor eventual përveç këtyre që veç i përmendë që i keni siguruar ato lidhje dhe i keni premtimet për investime. Në fakt, si do organizoni udhtim, do të merrni biznesmen nga Kosova që të jetë ju shoqërojnë në këtë udhtim për gjithur atje? Gjithsesi, ne jemi në konsultime me Ministrinë e Punëve të Jashtme. Unë do ta falenderoj publikisht, sidomos zëvendës ministrin Petri Selimin, ka qenë i mrekullueshëm që me fillimin kur e kena fillu këtë ide, edhe Agron Malokun, drejtorin e departamentit për çështje ekonomike, mendoj si prapë se prapë do të shkoj të dyrt e tyre edhe do të trokas dhe do të kërkoj ndihmë të ta krijojna një grup, qoftë edhe dikush pej institucioneve, qoftë edhe pej bizneseve, që së bashku të shkojna në Indi dhe në presin njerëzit, do thot, edhe nga institucionet indiane, këta vetëm e kanë shprej ga dishmërin dhe organizojnë një pritje madhështore, edhe disa biznesmen që kanë interes, do thot, të lidhen me Indi. Kjo, mendoj që do të zgjedhët shumë shpejt, këtë e kanë premtu, edhe ju rrinë fjallëve, besoj që kanë mi unajt fjallëve, ashtu si dhe ne ju kemi premtu, i kina sjellë këto. Me gjitha të vështërsi që i kina fasë, tërsa i sjellëm këto, me qenë se dhe Kosova ka bë një regjim vizave, India nuk e ka njofë Kosovën, si shumë shtete aziatike, këto i kina, besoj që kina mi kalu këto problem. Ka arë me vizë ka arë Kosovare? Me vizë Kosovare. Me vizë Kosovare? No, I didn't get it. Have you came with a visa? Oh, yes. And unfortunately, I don't carry the passport. I would have showed the visas. And to, because many people, they po, po, ka marrë me visa, sigur ta kisha pasaportën, dhe t'ju atregoja vizën. Beautiful, we call it. Me që tha të nuk kemi pasur fare problem, kemi ardhë për mes vizave. Now, you asking me the questions now. Can I ask you a question? Ju po më pyës në vazhdimisht, atë ju pyësu në juve një gjë? After so much of interactions, pas gjitha këtyre interakcioneve, a keni parë filma? We are going to create something, you know. Ne do të krijojmë diçka. India, they're going out to, you know, for shooting. Sepse njerëzit nga India dalin dhe bëjnë xhirime të ndryshme, filmime të ndryshme. Është një projekt i ri, do të investohen në aspektin e... Do të kemi dëgjuar edhe për filmat indian. Sigur, ka një kinematografi të zhvilluar. Është një, me vërtet, një... Do të ketë një koproduksion me Kosovën? Shumë, do të thotë një biznes shumë i madh në Indi që bëhet. Këtë edhe kanë interesimin, do të një dëar me të afërt, më bëj një film city, qytet filmik, po fillimisht do të fillojnë do me shooting, do të fillojnë me disa produksione, do të vinë me ekipet e tyre, do të vinë për Kosovë, të e pas parasysh çdo herë natyrën e bukur që ka Kosova. Ishte një mënyrë mirë për ta përmbyllur intervistën me këtë lajm të mirë për kinastët tanë që kanë nevojë për koproduksione të vështirë që të përballohet kostaja e një filmi. Ju falenderoj shumë që ishit në safirë të programit tonë, jeni të mirëpritur edhe herë të tjera kur të keni diçka konkrete për të na treguar ndonjë projekt nga këto që i përmendët apo të treja që do t'i keni. Thank you very much. Thanks a lot. Ju faleminderit shumë. We are closing this interview right. Po përmbyllëm këtë intervistë apo jo? It was very nice you called us here. Ju faleminderit shumë që na ftuat, sepse në këtë mënyrë po përsjellnim porosit tona dhe shpresoj përmes jush kemi kontaktuar popullatën e Kosovës, na ndihmoni që suksesi të jetë i realizuar. Ju faleminderit. Patjetër do ndihmoj një ditë. Faleminderit shumë që ishim safir edhe një herë. Ishte intervistë me Anil Mishra, presidenti i Odës Ekonomike Indiane Kosovare dhe drejtori ekzekutiv i kësaj ode Besim Jasharim.